Presidenti ja kërkon zotrit Mirjan Hakani urdhrin me shtrimat. Personalitet i njohur i sportit, me arritje të shquara në sportin e peshmirtjes, drejtues i përkushtuar në zhvillimin e infrastrukturës në atletike sportive të Tiranës. President bestows upon Mr. Mirjan Hakani the Grand Master Order. Ka qenë një
fel de ia să poți. Tot ce bună, după un cam biectul mai e pe la vina, nu ca pe în șumi, vom la stima. Tot ce mult tem ce vreau să te ce băia să vorbim, să te iei, nu cred că asta e țun, nu-mi vede pe pășită, ce librăve, ce am vrut. De ce s-o repara gars, cu ușa atunci, vom, mese e liber, să dăm o să cam pe în ce fi și mai mal, e cam de țun șum, e slide-ul, care ți-o să împărchete de Nu le zici întregim de ti, hișa, hișa în bodele, scurări ti, dar nu e zonie. Pregătire de psihologie tot thot că vet njeriu, ta pregătit si vete në vet, që thot, që ose ka fost sot një objektiv që të që 210 mile, ti mund që meni vetës, ti thot, po, sot ti e në formë skulptyr, kjo është ajo autosugestioni, ti e sot në formë skulptyr, ti trupe paske shumë mirë, ti pulsin e paske shumë mirë, se madhe pulsive, Ti zë gjithë pas një regullë, sot ti nuk do të mendosh më për gara, sepse gara ti në kokën tate ke realizuar. Kjo ka hip, po të shi meru me një shka tjetër, meru një liber, që ta, ta humë është këtë kodirë moment nësë të gara. Me Sandri në mënë është një gara, gara e zanë kohë, në bëndë të një pashë në Durës, do të të besohë që, ala e sporti që jini të më pari në bushë. Dhe në të vërtet, të hyde e ndjenjën për njësis me vetës. Vreau mulți care creiers, dar eu ne-am nimic de la un lucru de lucru. La ce ne formează tot. Deci nu le închide flasul, mă scap, voi tu ești zet, ia. Ce mai nu, pe cine pesă de pe schid în șcut, în fiecare record, în ștat, în chile, iubiți de tine. Slavă tot pe gendri. Tot ce mă spune, tot moment de mos, pe smeri, prasi, eu te-am dat în mezi, mi-aș da, ți-l o meri, pun un copă în tânăr, să-ți zic, dacă o șmirite. Și cu un trup, în pozițion, cu cap, ștată, si, që pëtashe nuk e pën nuk pën do të mështiri po së të erë në shtanga shu si duhet të mytë të thy gjujën të thy belin pra jo për qëllim të thashe të ti shumë i për qëllim në me frasë i bëmë i maksimale gara më i bukur e imi është kur qova për në Tiran qova qi e shalë të tre njës në shkudin në më si se vjetës të të rekordi im absoluti nuk më shku mene më botra njën në arsye sepse nëse sporti fillova një histori tjetër fillova histori për të rregullu infrastrukturën e ambienteve sportive me fuqi të mësimit që kishim dhe me njerës e kam shku shkollë në Gramelo ku më bërë një palestra që është palestra para forces në Shqipëri bërë një palestra modeli Yeah.
ta një shtys për me bomë politikanë, që i me thanë njerëzve. Morë zotni, këta e njerëzve, këta e predikanë, këta që i shikoni se të lujnë. Dhe kjo ka zbut, unë mendoj që kjo ka zbut shumë. Po të e dhide që arritë në pejtë aktivitet, kam pas 3-4 ditë që ndosha nuk arritë do të akutë se nuk kam këllu në depresion. Që i aktivitet shumë i ra. E para që unë e pasen në besin. O Mari Maria, face curabia, O Mari Mariana, face penisana, O Mari Maria, face curabia, O Mari Mariana, face penisana.